Këtë këtë namaz që duke falë për Allahot Azza wa Jalla. Këtë këtë knatësi që Allah bëta mundësën. Nuk ka pse ti me aqëm shumë e ki gjithë këtë formë. Asë nuk e pse e shumë i fort. Krejtë është begati për Allahot Azza wa Jalla. Të ka ndëru Allah subhanahu wa ta'ala, të ka vequ. Jo gjdo kujtë Allah ja ka mundësu me nejtë për para. Jo gjdo kënë Allah Azza wa Jalla ka ndëru me mundësin që me komuniku me Zotin Azza wa Jalla. Ka shumë më të pasu se ti. Ka shumë më të bukur se ti. Ka shumë më autoritativ se ti. Ka shumë më të meqëm se ti. Ka shumë më me titujt. Gjithë shka ka më shumë se ti. Kur të këqyrë pëse une, nuk unë me gjithë se ti. Në se gjithë cilësi që mundesh me e përzirët pëse Allah të ka mundësu me nejtë për ati, e gjonë në këshë i lakë, di kushë ka më të mirë se ti. Heqë ma njerë me shku apë. E pëse? Me shhedul minë, thëmë i kejmi. Veç të ka dashme të paqe të. E aje dim pëse? Aje të ka përzirët, apë. Ai po të përzihet apo pe shumë brellësave të rrugaçeve të rrugës po të përzihet me konçito e llopet rrugaçe del përpara kë nuk lën me shërmë shëtit shumë ato kjo të bën me pretuni din posaçme apo andaj Allahu xhalla xjalalu e përmend në Kur'an sikur në surën al-Hujurat për shembull lakin Allah habbaba ileikum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum Allahu xhalla xjalalu është ai që apo habbaba ileikum al-iman wa kabar ta dashur imanin e ka hieshu e ka stolis e ka zbukuru at zemrat e juaja atë ne paraq fandinesh kur ti drej namaz Allahu akbar dhe thosh subhanallah çfar begatie tash kët ku kur po falna apo që Allah ma ka ndru me kon namaz sa tir Allah xhelora i ka angazhu duke hartu plane qysh dikujt me kçin qof qysh dikujt me avjet pasunin qysh me shku me kalu dikun kon haram at kujtuan shumë njerëz ti ngjem emra mbi emra apo që ta është në qatë ku, jënë të bo qatë njëtë në punë. Për e tanë, ti se ke pasë mëzit që atje me konë, duke u shëtit nga hidnimi Allahot, hidnim të Allahot të gjithë. Nërsa Allahot Gjellera të ka begatu, dhe të ka barë nga hidnimi ti në knacin e ti jepët, në dashurin dhe ti jepët, në atë që ka Allahot Gjellera dënë, a nuk është kjo në ndjene posaqme, apo që të bënë mundi shumë i gëzumë pëse jenë këtë venë. E se amë të shumë nga dunja jepët, për vëllaj namaz është maj mirë jepët. Për me përjetu këta për. Mirë po në qofë se ka në i vendi kun që veç VIP të shkojnë apo edhe të thirin ty këto apo sa njët njëri knaqë këtu skajt, këtë të këtë. Ata që shumë të përjetu e në për. Knaqë të netë në të netë, nuk harën sa është sahati apo. Apo harën sa është sahati nga knaqësia që përren me dikon që nuk ka bashkë kalaj me netë me ta. Edhe kur të këthejt të këshu këte vetë, ka që kalëzën. Ja se këni pa në rrugë me konë këmë netë të ne. Apo? Ku është kjo ndjenjë kësaj begatie që Allah të ka ndëruar me kënd rënia dhe me kënd kumbullat të parë sapo unë isha tunet me Zotin e gjithësisë.